Gurbetet s'ta ka mësuar kur gjithë, Gurbetet s'ta ka prish. I na shku atje, i na hup, pasë në Kosovë mbirësht. Atje veç punë të shpia, atje s'ka jetë atje. Këtë merë frimë ma mirë. Gjumit merë ma mirë këtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Që mirë atë. Mirë. Që është kaloni? Mirë shumë. Regraju kemi? Po do jeva qëtë. Po do jeva. A i një krenor që i një po do jeva li? Shumë. Me qëka? Me krejtë. Lapjan. Lapjan. Po. I nërëm? Jetonin po do jeva? Na jetojmë në Francë. Në Francë? Jemi në Francë e 24 vitë atje. Gjdo përshem vimë këtu. Vejrës dinit në ngrej vendi juën. Qështë? A që e ngrejnë masë shumë tje? Vendi, vendindja, që thujnë thejrat, kujna rritë që atë. Prindi keni gjallë? Nonë e kam gjallë, po më ka dekë para lufte. Shtoj me vjekeqë. Sa i më gënë nëna? Kur se keni ofër? Po, nëna më gënë, normal. Po, edhe ja vjenë gjdo poshe me neve. Gjdo poshe me neve. Ati është me neve. Këto vetë shpijat i kemë, këto këtë atje, me vlasnije, me mutra, me... Këtë të kemë nonë atje, këtë. Në më thonë jeni gjithë familja atje? Gjithë familja atje jemë. Qëka ju ka mësu Gurbeti, për jetë? Gurbeti s'ta ka mësu kur gjithë, Gurbeti s'ta ka prish. I na shku atje, i na hup, e këna qurë venin tënë, këna mëndu që me bon një jetë matë mirë, veç e këna hup vendin një tënë, po mëndu më ka pak me orë, sa është edhe nejtë dhe që shtë dhe i sa jemë në ma generota jënë, fëmija jënë s'na këthë jënë heqë, edhe që kja, Gurbeti s'ta kur gjithë. Se po thu në ka prish Gurbeti? Po s'na ka prish, kështë po në ka hup. Në ka hup Gurbeti. A më ndonë që lidhët prafisnore, kanë hum? Në kanë metë ato, po veni johën më ngënë, largë, së mundësh me orë kur duësh, i kemë të pushimet, ashtë dhe thmija në shkullë, dhe punat, dhe kështë, edhe ta hupat atë balanzimin e jetës. A është jetëa ma mirë Gurbet, a në Kosovë? Pasë në Kosovë a mirë është. Atje në Gurbet, qëtashti kur të hishëm vizat mundi me marrë me po dhe jo, atje veç punë të shpia, atje s'ka jetë atje. Jeta është në Kosovë. Merë frimë shlirë, që shtojmë. A me do që jeta ma dinamikë është, jo, në Gurbet? Po, ma dinamikë është, po atje është një jetë strikt. Atje është ma nryshe. Këto është, këto merë frimë ma mirë. Gjumit merë ma mirë këto. Po. Sa një pësu me jetën strikte që keni atje, jo është? Po, strikte, po bjenë pjolla se na jemë, këtë familjarisht jetë jemë, na jemë, qatë vend ku jemë, na jemë 200 antorë të familjes jemë ato. 200 antorë? Po, jemë, po, vendën tonë se kemë atje. Unë e banoj në fshatë Dunisë, shtë, Dunisën s'me e qaj atje, që këtë na mungën, për shavëllë, është, na mungën, vendë, që të kom linë, që të kom... Një më rritë që të kretë. E ati është të tërse e jetë, apo ati është punë, s'ki ma shumë atje. A me do që lirinë matë modhe kjerë në Kosovë të? Liri, ka duhe shki liri. Po lirinë për më kënaqë kështu, për më pas ma... Për neve është, për neve shqiptarëve, për kosovarëve, është ma mirë në Kosovë të. Se morëm frimë, me orëtë një hujë kështu përshamë në Kosovë, këtë nuk është, për ato nuk është mirë. Për neve është mirë. Një mesosh, për gjitha ta që jetu në Gurbet, qaj kështë të thonë? Për ata që jetu në Gurbet, me orë sa ma shpesh në Kosovë, të venë jënë, qëtë. Dërëm, unë të rojë përshime sa matë mirë, e? Përshime sa matë mirë, e? Përshime sa matë mirë, e? Përshime sa matë mirë, e?